Po ruani ledet, nuk e kisha menduar kur. Çfarë të thuash shef me këtë? Nuk ka asgjë të keqe këtu. Vetëm po them është pak primitive apo jo? Primitive? Kjo është jeta jon. Në rregull, mos u mërzit. Çdo të bënit ju nëse dikush ju poshtëronte, ju tallej dhe ju thoshte se nuk jeni gjë. Dhe pastaj, njëri ditë, ju do të ishit I vetmi person në botë që mund t'i shpëtonte jetën. Do të kthenit shpinën? Do ta kmerreshit? Apo do të bënit atë që vetëm njerëzit me zemër të madhe janë të aftë të bëjnë? Komento më poshtë dhe më trego, a ke pasur ndonjëherë dikë që të ka nënvlerësuar? Çfarë bëre? Dhe nëse do t'ishe në vendin e shpresës, do ta shpëtonit ju atë njeri? Mos e lini videon, historia fillon tani. Kishte një fshat në jug të Shqipërisë që nuk gjendej lehtë në hartë. Nëse e gjeje, ishte sepse kishte dikush që të kishte treguar rrugën me gisht, me fjali si merr majtasin pas urës së vjetër, aty ku malet fillojnë të bëhen të errta, dhe edhe kështu mund të humbisnje 2 herë para se ta arrinje. Fshati I quhej Brezina. Jo shumë shtëpi, jo shumë njerëz, por ato shtëpi që kishin diçka që ndërtesave të qytetit u mungonte. Muret e tyre ronin. Gurët ishin vendosur me dorë, me kujdes, sikur secili kishte vlerën e vet. Oborët ishin të mëdha dhe gjithmonë kishin diçka gjallë brenda. Pul, dhen, ndonjë lop, ndonjë kal I vjetër që rinte I qeta afër stallës, sikur dinte se bota nuk kishte pse ta shqetësonte më. Ajri aty kishte erë dheu të lagësht dhe bari të sapokorur. Mëngjeseve, mjegulla binte poshtë nga malet dhe mbulonte fushën me një perde të bardhë e të butë, sikur natyra vetë po spërkaste ujë të ftohtë mbi fytyrën e botës para se të zgjohej. Dhe në mes të gjithë kësaj, kishte një vajzë. Shpresa. Emri I saj tingëllonte si premtim, si diçka që njerëzit e thon kur nuk kanë asgjë tjetër, por edhe diçka që mban njeriu gjallë kur gjithçka tjetër bie. Ajo kishte lindur në atë fshat dhe kishte rritur krahun e saj me të njëjtën tokë që kishte rritur pemët dhe barërat pranë shtëpisë. Ishte vajze mesme nga 3 fëmijë. Kishte një vëlla më të madh, Fatinin, që punonte me baban, dhe një motër më të vogël, Edën, që ishte ende shumë e vogël për t'u ngarkuar me punë. Babai I shpresës quhej Reshat. Ishte njeri I heshtur, I lodhur nga vitet, por me sy të qartë si gur lumi. Ai nuk fliste shumë, por kur fliste, fjalët I kishte si mjete pune, të sakta, të harduara, pa asgjë të tepërt. Çdo mëngjes ngrihej para diellit dhe çdo darkë ulej në karrigen e tij pranë dritares, duke parë errësirën me atë pamje njeriu që ka parë shumë gjëra dhe ka vendosur që të mos ankohet për asnjërin. Nëna e shpresës, Violeta, ishte gruaja që mbante gjithçka. Shtëpinë, fëmijët, oborrin, kopshtin, bagëtin. Ishte grua e mesme, e holl, me duar që tregonin punën e shumë viteve. Jo sepse ishte keq, por sepse kështu ishin duart e grave të asaj ane, të fuqishme, të vendosura, pak të ashpra nga uji dhe dielli, por të buta kur duhet. Violeta fliste me zë të ulët, por mendimet I kishte të forta si hekuri. Familja nuk ishte e pasur, por nuk ishte as e varfër në atë mënyrë që të bënte dhimbje. Kishin çfarë u duhej. Kishin tokë, kishin bagëti, kishin duar pune dhe kishin njëri tjetrin. Ndoshta ky ishte lloji I pasurisë që qyteti nuk e njihte, por shpresa kishte diçka tjetër. Diçka që rinte brenda saj si një zjarr I vogël që askush nuk e shihte nga jashtë. Ajo kishte dëshirë të madhe. Që kur ishte e vogël kishte treguar prirje për mësimet. Nuk ishte thjesht e zgjuar. Shumë fëmijë janë të zgjuar, por ajo kishte aftësinë e rrallë për t'u përqendruar, për ta mbajtur mendjen drejt si harku I shigjetarit, edhe kur rreth saj gjithçka lëvizte dhe bënte zhurmë. Kur lexonte, e lexonte si dikush që ha kur ka uri të madhe, me të gjithë veten, pa u ndalur. Mësuesi I shkollës së fshatit, Bir Murati, e kishte vënë re që herët. Ishte burr I moshuar me syze të trasha dhe mënyrën e çuditshme të shpjegimit. Gjithmonë fillonte nga shembulli dhe pastaj kalonte te rregulli. Joana Sjelltas. Ai kishte thënë një herë Violetës, duke e takuar rastësisht te pusi I fshatit: "Mos e lini këtë vajzë pa shkollë të lartë, zonjë Violeta, do t'ishte mëkat." Violeta e kishte dëgjuar, e kishte falenderuar me nderim dhe e kishte mbajtur fjalën sigur brenda gjoksit. Por shkolla e mesme ishte larg.
Shpresa duhet të udhëtonte çdo ditë me autobus, 8 kilometra vajtje-ardhje, nëpër rrugë të pa asfaltuara, që dimrit bëheshin gjysmë pyje e gjysmë balt. Dhe kur nuk kishte autobus, dhe kjo ndodhte shpesh, ecte, pa antjes, pa vonesë, pa pretekst. Pas shkollës, kthehej në shtëpi dhe merrte menjëherë punën e oborit. Kjo nuk ishte zgjidhje, ishte rendi i gjërave. Vajzat e fshatit punonin, dhe kjo nuk ishte diçka e keqe apo e padrejtë në mendjen e shpresës. Ishte thjesht ajo çfarë bëhej. Kujdesej për bagëtin, ushqente gjedhët, mblidhte vezët, ndihmonte nënën me kopshtin. Kishte duar që dinin të punojnë. Kishte edhe mendje që dinin të ëndërrojnë. Dhe ky kombinim, duart e punës dhe mendja e ëndërimit, do të bëhej themeli i gjithçkaje që do të ndodhte më vonë. Por kjo ishte ende e ardhme. Tani, shpresa ishte 22 vjeç. Kishte mbaruar gjimnazin me rezultate shumë të larta, kishte fituar vendin në Fakultetin e Mjekësisë në Tiranë dhe ndante kohën e saj midis studimeve dhe kthimit në fshat fundjavë. Rrugën e gjatë e bënte me qetësi, si dikush që ka mësuar se distancat janë vetëm numra dhe vullneti është i vetmi bilet që numëron. Fundjavat ajo ishte sërish shpresa e fshatit, me xhaketat vjetër, me çizme gome kur shiu e kënkonte, me flok të lidhur shpejt e shpejt para se të dal jashtë me vend. Nuk ishte asgjë teatrale në pamjen e saj. Nuk ishte nevojë. Bukuria e shpresës nuk ishte ajo lloj bukurie që kërkon kuadro dhe ndriçim të mirë. Ishte bukuria e fytyrës që ditë punoi, e syve që shohin gjëra të vërteta, e buzëve që flasin me kuptim. Por asnjë nga të gjitha këto gjëra nuk shiheshin me sy të nxituar. Dhe ishte pikërisht ky gabim që Agimi do ta bënte. Gabimi njeriut që shikon shpejt dhe mendon se ka parë gjithçka. Agimi Dervishi ishte djali i Tiranës në kuptimin më të plotë të fjalës. Kishte lindur dhe rritur në kryeqytet, në një familje që nuk kishte pasur asnjëherë nevojë të shqetësohej shumë për të nesërmen. Babai i tij kishte biznes ndërtimi. Nëna ishte ekonomiste në një kompani private dhe Agimi kishte rritur brenda asaj bote të qetë dhe të sigurt, ku shumica e gjërave vinin pa u kërkuar shumë. Nuk ishte njeri i keq Agimi. Kjo është e rëndësishme të thuhet qartë, sepse njerëzit e mendojnë shpesh se ata që bëjnë gjëra të gabuara janë të këqij nga natyra, por shpesh nuk është kështu. Agimi ishte produkt i botës ku kishte rritur, dhe ajo botë nuk i kishte mësuar kur të shikonte nëpërmjet sipërfaqes. Ishte i lartë, i paqëm, me flokë të errta të rregulluara me kujdes, dhe rroba që tregonin se i kushtonte vëmendje pamjes. Kishte mbaruar 2 vjet ekonomi dhe ndiqte me interes gjërat e biznesit. Fliste me besim, qeshte lehtë dhe kishte aftësinë, jo gjithmonë të mirë, për t'i gjykuar gjërat shpejt dhe me siguri. Ky ver, për herë të parë në jetën e tij, kishte rënë dakord të shkonte me xhaxhain e tij, Fatbardhin, në fshat. Xhaxhai kishte bler pak tokë atje si investim dhe duhej të shikonte punimet, të takonte disa njerëz lokal dhe të kuptonte terrenet. Agimi kishte ardhur si shoqëri, pak nga Kureshtja, pak nga boshatia e ditëve të verës. Makina kishte marrë rrugën nga Tirana pas dreke, dhe kur kishte kaluar qytetet e fundit dhe rruga kishte filluar të ngushtohej e të drejtohej drejt maleve, Agimi kishte parë jashtë xhamit me atë vëzhgim gjysmak të dikujt që shijon pamjen, por nuk i kërkon kuptim asaj. Malet ishin të larta dhe të gjelbra. Pyjet rriteshin deri mbi rrugë, duke e bërë udhëtimin si kalim nëpër tunel natyror. Her pas here, hapej ndonjë fushë vogël me barë të verdhëzuar nga dielli dhe mes barit kishte gjithmonë ndonjë kafsh, lop, dhi, ndonjë kal, që qëndronte e pa lëvizur sikur kishte harruar se koha ecte. Ç'qetësi e çuditshme, kishte thënë Agimi, jo pa sinqeritet. Kështu jeton njeriu kur nuk ka stres, kishte thënë xhaxhai duke u qeshur. Apo kur nuk ka çfarë të bëj, kishte shtuar Agimi. Dhe kjo kishte qenë shaka, por brenda saj kishte edhe diçka tjetër. Ajo tendencë e hershme për ta klasifikuar botën në ata që bëjnë gjëra të rëndësishme dhe ata që thjesht ekzistojnë. Kishin arritur në brezin para perëndimit të diellit. Fshati ishte pikërisht ashtu siç e kishte imagjinuar, i vogël, i heshtur, me shtëpi gurësh dhe rrugica të ngushta mes mureve të vjetra. Kishte diçka si muzgë mbi të gjitha gjërat, si ai ngjyrë e fundit të ditës para se errësira të marrë gjithçka. Xhaxhai kishte ndalur makinën te shtëpia e Reshatit, me të cilin kishte marrëveshje për ushqim dhe fjetje gjatë qëndrimit. Reshat kishte dalë në obor dhe kishte nderuar mysafirët me atë qetësi të njerëzve që janë mësuar të mirëpresin pa u bërë. Dhe atëherë kishte dalë edhe shpresa.
Kishte qenë pikërisht në atë moment kur dielli po prek majën e fundit të malit, ajo orë kur gjithçka merr ngjyrë ari dhe siluetat humbasin kufit e tyre. Ajo kishte dalë nga stalla, me një kovë në dorë, me çizme të dheut mbi to, me flokë të lidhur prapa dhe xhaketë të vjetër blu mbi këmishën e bardhë. Kishte parë mysafirët, kishte ulur kokën lehtë si përshëndetje dhe kishte vazhduar rrugën e saj drejt stallave. Agimi e kishte parë. Kishte parë kovën, kishin parë çizmet, kishte parë xhaketën e vjetër. Kishte parë dhinjët pas saj që vinin me hapa të vegjël, duke ndjekur me besnikërinë e kafshëve të njohura. Dhe kishte formuar mendim. Brenda pak sekondash, pa pyetur asgjë, pa ditur asgjë, kishte formuar mendim të plot, të sigurt, të krejt, të gabuar. Kishte menduar, vajzë fshati, pa perspektiv, pa të ardhme, njëra nga ato vajza që do të martohet herët, do të bëj fëmijë dhe do të pleqërohet duke bërë gjithmonë të njëjtën punë. Ky mendim nuk ishte i shprehur me fjalë, as ai vetë nuk e dinte qartë çfarë mendonte, por qëndrimi i tij kishte ndryshuar. Kishte atë ndryshim shumë të vogël, por shumë të dukshëm të dikujt që ka vendosur se bashkëbiseduesi nuk ja vlen kohën. Darka ishte bërë brenda, në dhomën e madhe të shtëpisë ku tryeza kishte mjaft vend për të gjithë. Violeta kishte gatuar me dorë të plot, gjell me mish shengji, buk misri e nxehtë, djath të bardhë dhe atë lloj vere shtëpie që nuk kishte etiket, por kishte shije. Gjithçka kishte erën e zjarrit dhe duarve që kishin bërë, jo fabrikës. Fatbardhi, xhaxhai i Agimit, ishte njëri i shquar. Kishte ardhur nga qyteti, por ruante atë respekt të brezit vjetër për ata që punojnë tokën. Fliste me Reshatin me konsiderat të vërtet, pyeste për vjeljen, për vjeshtën, për situatën e rrugëve. Agimi ishte ulur në krahun tjetër të tryezës. Shpresa kishte ardhur pak vonë, kishte mbaruar punën e baktisë dhe kishte ndruar rroba. Kishte veshur diçka të thjeshtë, të pastër, pas gjë të veçantë dhe kishte ulur pa bërë zhurmë. Biseda e darkës kishte rrjedhur nakyrshëm, Reshati fliste pak, por me pesh. Violeta shërbente dhe qeshte me atë zë të ulët që kish. Fatbardhi pyeste dhe dëgjonte. Agimi vëzhgonte. Dhe kur Shpresa kishte marrë fjalën, duke ju përgjigjur ndonjë pyetje të xhaxhait rreth fshatit, Agimi kishte vënë re diçka. Ajo fliste me qetësi dhe siguri. Fjalët i kishte të qarta, mendimet i kishte të organizuara. Nuk kishte asgjë të turbullt apo të tërhequr. Por ky vërejtje nuk e kishte ndryshuar mendimin e tij, e kishte vetëm bërë pak kureshtar. Pas darkës, kur femrat kishin shkuar të pastronte nenët dhe burrat kishin dalë jashtë të pinë kafen e mbromjes, Agimi kishte qëndruar pak brenda. Kishte gjetur Shpresën në kuzhinë. "Ti banon këtu gjithmonë?" kishte pyetur ai, me atë ton të dikujt që pyet sepse nuk ka çfarë tjetër të bëj, jo sepse intereson vërtet. Shpresa kishte kthyer kokën. "Jo, vi fundjavave, studioj në Tiranë." "Ah," pauze shkurtër. "Çfarë studion?" "Mjeksi." Agimi kishte ngritur vëthullën, jo me admirim, por me atë shprehje të dikujt që mendon, "Çfarë pretendimi i çuditshëm." "Mjeksi?" kishte përsëritur, sikur fjala kishte nevojë të kontrollohej. "Dhe rri këtu me dhënt fundjavat?" Shpresa kishte kthyer vëmendjen te enët. "Dhënt janë familja jon, nuk i braktis." Po, kishte thënë Agimi me gjysmë buzëqeshje. "Por shiko, mjeksi është shkollë e vështirë, kaq punë shtëpie, tokë, bagti, se di si mund të arrish diçka serioze me gjithë këtë." Kishte qenë e thënë lehtë, si gjë e vogël, por kishte brenda atë tonin e dikujt që nuk e beson seriozisht atë çfarë thot tjetri. Shpresa kishte ndalur për një sekond, kishte kthyer kokën dhe kishte parë Agimin me ata sy që kishin diçka si i liqen dimri, të qeta në sipërfaqe, por shumë të thellë poshtë. "Arrin," kishte thënë thjesht, dhe ishte kthyer te enët. Agimi kishte qëndruar pak, pastaj kishte dalë jashtë me duart në xhepa, duke menduar asgjë të veçantë, sepse kjo ishte problemi i tij. Nuk mendonte asgjë të veçantë rreth njerëzve si Shpresa. Ata thjesht nuk zinin vend të mjaftueshëm në mendjen e tij. Por ajo sekond, ajo kthese kokës, ato sytë e liçenit, kishte mbetur diku. Të nesërmen, Agimi kishte dalë me xhaxhain të shikonte tokat. Kishin kaluar në përfush dhe në përanën e fshatit ku baktia kullotej. Kishte parë Shpresën larg midis denve, duke mbledhur diçka nga toka me duar të zhveshura. Kishte qëndruar duke e parë për pak sekonda. Kishte pasur diçka pothuajse të bukur në pamjen vajzere mes denve me malin pas shpinës, me diellin mëngjesor mbi të. Por ai nuk e kishte parë bukurinë. Kishte parë situatën dhe kishte menduar: "Po, kjo është jeta e saj. E gjithë kjo." Dhe kishte kthyer shpinën.
Ky kthim i shpinës, ky gjest i vogël dhe i pavetëdijshëm, kishte qenë më poshtërues se çdo fjalë. Por shpresa nuk e kishte parë. Ose ndoshta e kishte parë dhe kishte vendosur të mos i kushtoj vëmendje, sepse ajo kishte mësuar diçka shumë herët. Mendimi i njerëzve të gabuar për ty nuk është bagazh yt, është i tyrja. E treta ditë kishte qenë ajo kur gjërat kishin shkuar tej kufirit. Kishte qenë pas dreke, me diell të fortë dhe ajër të nxehtë. Agimi kishte qëndruar i mërzitur pranë makinës, duke parë telefonin, ndërsa Xhaxhai kishte bisedë të gjatë me Reshatin brenda. Kishin kaluar disa fëmijë të fshatit, djeme dhe vajza të moshës 10 e ca vjeç, duke ndjekur shpresën ndërsa ajo çonte ujë te stalla. Ajo kishte folur me to me zë të butë, kishte treguar diçka, kishin qeshur të gjithë. Kishte dalë edhe ndonjë grua fshati, kishte pyetur shpresën për diçka dhe ajo kishte shpjeguar, me atë qetësi dhe aftësi të dikujt të zakonshëm ndërmjet njerëzve të vet. Agimi e kishte parë gjithë skenën dhe kishte ngritur buzë. Kur shpresa kishte kaluar pranë makinës me kovën e ujit, ai kishte thënë, jo me urrëtie, por me atë tonicitet të dikujt që mendon se bën shaka të padëmshme. Hej, a nuk lodhet kur duke bërë punën e bariut? Shpresa kishte ndalur. Kishte pasur moment heshtjeje, fëmijët kishin kthyer kokën, gruaja fshati kishte dëgjuar. Çfarë do të thotë kjo? Kishte pyetur shpresa me zë të qetë. Asgjë, kishte thënë Agimi duke u qeshur pak. Them vetëm, kaq punë, kaq bakti, kaq pluhur, nuk e imagjinoni ju vajzat e fshatit një jetë ndryshe, apo jo? Apo thjesht kjo është çfarë prisni nga vetja? Kishte qenë e thënë me atë zë të ngritur pak, që njerëzit fqinj mund ta dëgjonin. Kishte diçka performative në të, si dikush që po shfaq superioritetin e vet para dëshmitarësh. Shpresa e kishte parë drejt për drejt. Ata sy liçeni, të qetë, të thellë, pa dram. Unë pres nga vetja, kishte thënë ajo ngadalë, shumë më shumë nga çfarë mund ta imagjinoni ju. Kishte kthyer shpinën dhe kishte vazhduar rrugën e saj. Agimi kishte qeshur, por ishte qeshje e zbrazët, ajo qeshje e dikujt që nuk e ka kuptuar se ka humbur argumentin. Fëmijët kishin parë shpresën me respektin e vogël. Gruaja fshati kishte kthyer kokën tjetër, por Agimi nuk e kishte kuptuar asgjë. Ai kishte menduar se kishte pasur të drejtë, kishte menduar se ajo ishte vajzë fshati me pretendime, dhe pretendim pa bazë, sipas logjikës së tij, ishte diçka e qesharake. Asnjëherë nuk ja kishte kaluar në përmend pyetja e thjeshtë, po nëse baza ekziston dhe thjesht ti nuk e sheh. Nata e fundit në fshat kishte qenë e qetë. Reshati kishte ndezur zjarr në obor, si zakon i shtëpisë kur kishte mysafir. Xhaxhai kishte pirë raki dhe kishte folur me kënaqësi të vërtetë. Hëna kishte qenë e plot dhe e madhe, e ulur mbi male si gjë e lënë aty nga dikush. Agimi kishte qëndruar pak larg zjarrit, duke parë stelën. Shpresa kishte dalë me kafe dhe kishte mbetur pak kohë në qetësi. Nuk kishte qenë e planifikuar, thjesht kishin gjendur të dy ulur afër zjarrit, pa shumë gjë tjetër rreth. Nesër niseni? Kishte pyetur ajo. Po, heret. Heshtje. Agimi kishte ndier diçka të çuditshme. Jo turpe ende, por diçka si shqetësim të vogël, si gur i vogël brenda kpucës. Kishte pyetur, për shkak se nuk kishte mund ta mbante pyetjen brenda. Mjekësia sa vjet është? 6 vjet me internaturën, plus specializimi. E gjatë. E vlen. Pse mjekësi, pikërisht? Kishte pyetur ai. Shpresa kishte parë zjarin për pak kohë para se të fliste. Kur isha 9 vjeç, kishim fqinjin ton, Hasanin e vjetër. Kishte rënë keq sëmur dhe nuk kishte para ta çonin mjek. Vdiq. Gjithë fshati kishte ardhur në varrim dhe nëna ime qante duke thënë, sikur të kishte pasur dikush aty. Ajo bëri pauzë të shkurtër. Vendosa të jem ajo dikush. Agimi nuk kishte thënë asgjë. Ishte hera e parë që kishte dëgjuar diçka nga shpresa që kishte arritur diku brenda. Jo sepse kishte qenë dramatike apo e ndërtuar për efekt, por pikërisht sepse nuk kishte qenë. Kishte qenë e thjeshtë dhe e vërtet si ajri. Por ai kishte shtypur atë ndjesi. Kishte ngritur mbrojtjen e tij të zakonshme, atë murin e heshtur të arsyetimit se njerëzit si shpresa thonë gjëra të bukura, por botën e bëjnë njerëzit me mundësi të vërteta. Shpres, të them sinqerisht, kishte thënë ai,
Mjekësia ka nevojë për shumë kushtim. Nuk mund të jesh njëkohësisht studente e mirë dhe të kujdesesh për gjithë kjo punë fshati. Diçka duhet të sakrifikosh. Po sakrifikoj gjumë, kishte thënë ajo. Kishte qenë thënë pa ironi, pa zemërim, thjesht si fakt. Agimi kishte gjetur ndonjë gjë për të thënë, diçka optimiste, por boshe, dhe bisheta e diskutimit vdiq aty. Shpresa kishte mbledhur filxhanët dhe kishte hyrë brenda. Agimi kishte mbetur vetëm pranë zjarrit, me hënën e plot mbi të dhe atë gur të vogël ende brenda kpucës. Por ishte tepër e hat për të shqipur gjethen dhe ta nxirrte gurën. Kështu kishte mbetur. Të nesërmen kishin nisur herët, si kishte thënë. Reshati kishte dalë të shoqëronte mysafirët deri te makina me atë dinjitet të thjeshtë të burrave fshatar. Violeta kishte sjell bukë djathtë të mbështjellë për rrugë. Xhaxhai kishte falenderuar me ngrohtësi. Shpresa kishte dalë nga shtëpia po kur po nishte makina. Kishte ngritur dorën lehtë si lam të mirë. Agimi e kishte parë nga xhami dhe kishte menduar. Asgjë të veçantë, thjesht vajzë fshati, thjesht imazh kalimtar. Makina kishte marrë rrugën drejt Tiranës. Malet kishin kaluar prapa, pastaj fushat, pastaj qytetet e vogla, pastaj gradualisht bota e betonit dhe zhurmës kishte rifilluar. Agimi kishte futur kufonet dhe kishte dëgjuar muzikë. Shpresa kishte dalë nga mendja e tij sa koha i duhej të dëgjonte një këngë. Kjo ishte ndoshta gjëja më poshtëruese të gjithave, jo talljet, jo vërejtjet, jo gjykimet, por fakti se ajo nuk kishte zënë vend të mjaftueshëm as ati kuhej mendimi. Por kjo ishte perspektiva e Agimit. Perspektiva e shpresës ishte tjetër plotësisht. Pas asaj vjeshte, shpresa kishte kthyer në Tiranë me ritmin e zakonshëm. Autobusi hershëm i hënës, dhomë me qira bashkë me 3 vajza të tjera studente, leksione mëngjesit, bibliotekë mbasditja, shënime natën. Jeta e studentit të mjekësisë ka diçka të pashpjegueshme njerëzve që nuk e kanë jetuar. Ka atë heshtje të veçantë të natës kur salla e studimit mbetet e ndezur edhe pas mesnate, kur kafja e tretë nuk bën më efekt dhe syt fillojnë të tërhesin, por ti nuk ngrihet sepse ka ende 10 faqe anatomie që duhet të kuptosh para të nesërmes. Shpresa kishte kaluar atë fazë. E kishte kaluar jo vetëm duke mbijetuar, por duke mësuar gjëra brenda saj. Kishte mësuar se dia nuk ishte aftësia, aftësia ishte e shumëve, dia e vërtet ishte qëndrueshmëria, aftësia për të vazhduar kur gjithçka thot ndalo. Kishte pasur momente të vështira, me siguri. Kishte pasur ato net kur kishte hapur syt nga lodhja dhe kishte menduar për brezinën, për oborin, për zërin e nënës dhe erën e barit kur shiu kishte rënë mbi të. Kishte momentet kur studentet e tjera flinin pas dreke dhe ajo nuk mund ta luante kot atë kohë. Kishte pasur edhe vështirësi financiare. Jo kriza të mëdha, por ato kujdese të vogla të shumta që ndërtoheshin mbi njëra tjetrën sigur. Taksa e veshjes, libra mjekësie që kushtonin shumë, udhtimi fundjavës për shtëpi, diçka e papritur. Kishte zgjidhur duke punuar. Kishte gjetur punë nate si asistente në recepcione të klinikave private, punë e lodhshme dhe e keq paguar. Por ndërkohë kishte qenë brenda spitalit, kishte dëgjuar gjëra, kishte mësuar gjëra jashtë teksteve. Profesori i vet, doktori Mehmet Braho, njëri i vjetër dhe i mprehtë si bisturi, i kishte vënë re herët. Shpresa, ti nuk studion mjekësinë, i kishte thënë ai një ditë pas leksionit. Ti e ndjen atë. Kjo është ndryshim i madh. Ajo kishte pyetur me syt hapur. Si e dalloni? Sepse kur shpjegoj një sëmundje, shumica e studentëve shkruajnë. Ti mbyllon syt për sekond si dikush që po e imagjinon pacientin. Kjo nuk mësohet nga libri. Ato fjalë kishin rënë thellë. Dhe shpresa kishte vazhduar, vit pas viti, semestër pas semestri, provim pas provimi. Kishte kaluar anatomin kur të tjerët kishin dështuar 2 herë. Kishte kaluar fiziologjin me notën më të lartë të grupit. Kishte bërë praktikën klinike me atë seriozitet të dikujt që e di se çdo gabim ka pasoja. Por ndërkohë, fundjavat kthehej ende në brezin. Kthehej te dhent, te stalla, te oborri me gurët e mdhenj, kthehej te njëna që priste me gjell të ngrohtë dhe te babai që nuk thoshte shumë, por buzëqeshte kur e shihte të hynte nga porta. Njerëzit e fshatit e dinin se shpresa studente mjekësie ishte. Disa e respektonin, disa tundnin kokën me atë dyshim të njerëzve që kanë parë shumë ëndra të braktisura. Po, shohim.
Por shpresa nuk studionte për t'u treguar askujt. Studionte sepse kishte premtuar, jo me fjalë, por me vendim të brendshëm, se do të bëhej ajo dikush që nëna e kishte vajtuar mungesën e tij në bivarrin e fshinjit. 6 vitet e mjekësisë kishin kaluar si lumi ngadalt por i sigurt, ngadalë sa për t'u ndjerë, shpejt sa për t'u hambitur kur shikoje prapa. Pas diplomimit, shpresa kishte fituar vendin e specializimit në kirurgji të përgjithshme. Kjo nuk ishte rastësi, kishte qenë zgjedhje e vetëdijshme dhe e vështirë. Kirurgjia ishte fusha më kërkuese, më e lodhshme dhe më e papajtueshme me jetën private. Por shpresa e kishte zgjedhur pikërisht sepse ishte e vështirë. E vështira të mban drejt, i kishte thënë një herë shoqes së saj Miriamit, kur kishin folur natën vonë në dhomën e tyre. Si kështu, kishte pyetur Miriami. Kur gjërat janë të lehta, mund të biesh. Kur gjërat janë të vështira, çdo hap ka peshë dhe e bën me kujdes. Specializimi kishte qenë 3 vjet intensive. Kishte operacione të parë. Herën e parë kur kishte mbajtur bisturinë me dorën e vet dhe kishte prerë, kishte ndjer peshën e atij momenti si diçka fizike, si rëndim mbi krah. Kishte qenë operacion i thjesht, apendicitit, por kishte qenë njeri i gjallë poshtë duarve të saj, dhe kjo peshë nuk kishte asnjëherë zbritur. Kishte mentor të mirë dhe mentor të ashpër, kishte koleg dashamirës dhe koleg rival. Kishte net me shumë orë operacion radhazi, kur ecja saj ishte automatike dhe mendja punonte nëpërmjet lodhjes, si motori ndezur mbi avull. Por kishte mësuar. Kishte mësuar t'i lexonte trupin njerëzor si tekst, jo fjalë pas fjale, por kuptim pas kuptimi. Kishte mësuar se kirurgjia nuk ishte vetëm teknik, ishte vendim, ishte lexim i shpejt i situatës, ishte aftësia për të qenë i qetë pikërisht kur gjithçka kërkon panik. Dhe kishte mësuar diçka tjetër, se secili pacient që shtrihej në tryezën e operacionit, kishte një jetë të tërë jashtë asaj dhome, kishte familje që priste, kishte histori, kishte punë të papërfunduar dhe dashuri të pathënë dhe ëndra të pambyllura. Ky realitet, i thjesht dhe rënd njëkohësisht, e kishte bërë shpresën kirurge jo vetëm të zgjuar, por njerëzore, dhe ky kombinim, zgjuarësia dhe njerëzorja, do të bëhej firmza e saj. Pas specializimit, shpresa kishte filluar punën si kirurge në spitalin universitar. Tirana kishte qenë e ndryshme nga Brezina në çdo mënyrë të mundshme. Zhurmë, nxitim, ndërtesa të larta dhe rrugë të ngarkuara. Njerëz që ecnin pa parë njëri tjetrin, si lumenj paralel që kurrë nuk takohen. Ajo kishte gjetur dhomë me qera në periferi, e vogël, me dritare nga i cila shihje çatit dhe larg ndonjë copë qiell. Kishte vendosur librat në rresht dhe kishte vazhduar me ritmin e ri. Spitali ishte botë me vete, kishte njerëz të shumë, pacient, familjar, koleg, administrat, kishte hierarki të padupshme por të forta, rregulla të shkruara dhe të pashkruara, luftra të vogla për pozita dhe njohje. Shpresa kishte hyrë në atë botë jo si dikush që kërkon vëmendje, por si dikush që ka punë për të bërë. Kolegët e saj të parë kishin vërejtur shpejt, jo sepse bënte gjeste të mëdha, por sepse rezultatet e saj ishin të qëndrueshme. Operacionet e saj dilnin mirë, pacientët e saj shëronin. Kur kishte vendime të vështira, ajo qëndronte e qetë dhe mendonte. Shefi i departamentit, doktori Sokol Gjoka, kirurg me shumë vjet eksperiencë dhe pak durimin, e kishte thirrur pas 2 muajsh. Shpresa. Kam parë shumë kirurg të rinj. Disa janë teknikisht briljant, por shpejt humbasin drejtimin. Disa janë të durueshëm, por jo të mprehtë. Ti ke diçka mes dhe ky mes është i rrallë. Mbaje. Kishte qenë kompliment i vogël, i thënë shpejt dhe pa ceremoni, por kishte vlejtur shumë. Vitet kishin kanuar. Shpresa kishte bërë karrierën e saj jo me thirrje, por me punë. Jo me lidhje, por me rezultate. Jo duke luftuar për të qenë e parë, por duke qenë e besueshme. Kishte qenë e pranishme kur duhej, kishte mësuar kur kishte mundësi, kishte mësuar të tjerët kur u kishte ardhur radha. Dhe gradualisht, ngadalë si drita e mëngjesit që nuk shpallet por arrin, kishte fituar respektin e kolegëve, të pacientëve, të administratës. Kur ishte emëruar drejtore e departamentit të kirurgjisë, e re për atë pozitë e panjohur gjërësisht jashtë spitalit, kishte pasur njerëz që kishin habitur. Si kjo? Ka që re? Nga ku? Doktori Gjoka kishte buzëqeshur kur e kishte dëgjuar. Nga pune, kishte thënë. Gjithmonë nga pune. Ndërkohë, Agimi Dervishi kishte vazhduar jetën e tij. Kishte mbaruar ekonominë,
kishte hyrë në biznesin e babait, kishte filluar projektet e veta, Tiranën e kishte si pelg, e njihte, e ecte, e ndjente si shtëpi. Kishte martuar pas disa vitesh, një vajzë nga qyteti me të njëjtin sfond si ai. Kishin apartament të mirë, makinë të mirë, jetë të organizuar. Biznesi kishte shkuar mirë e keq dhe sërish mirë, si gjithë bizneset. Kishte kohë të bollëkut dhe kohë të krizave të vogla. Kishte mësimet e tij. Por agimi ndryshe nga shpresa nuk kishte patur atë moment vendimtar që të ndryshonte mënyrën si shikonte botën. Kishte jetuar i qetë brenda sistemit të tij të mendimit, ku njerëzit klasifikoheshin shpejt dhe rrallë riklasifikoheshin. Fshati Brezina kishte mbetur si ndonjë kujtim i zbeht, ajo verë, xhaxhai, tokat. Figura e vajzës me kovën e ujit dhe vinjt pas shpinës, ai dialog i shkurtër pranë zjarrit. Kishte menduar ndonjëherë, jo shumë, por ndonjëherë, kur kishte parë diçka që i sillte ndërmend atë pamje, por asnjëherë me thellësi, thjesht si rufe të shpejta kujtimi, pa kuptim të veçantë. Nuk kishte as idenë e vogël se ajo vajzë me dhënd kishte bërë udhëtimin që kishte bërë. Nuk e dinte. Nuk kishte arsye ta dinte. Bota ekte paralelisht, dhe dy rrugë që kishin kaluar pranë njëra tjetrës për 3 ditë verë, kishin vijuar secila drejtimin e vet, sikur nuk kishin ndruar asgjë midis tyre. Por jeta ka planin e vet, dhe plani i jetës është gjithmonë më i zgjuar se plani i njeriut. Nata kishte qenë e lagësht. Kishte rënë shi i imt gjatë pasdites, dhe rruga kishte mbetur me atë lagështi të rrezikshme. Jo ujë i dukshëm, por ajo shtresë e hollë mbi asfalt që makinat nuk e ndjejnë derisa nuk është vonë. Agimi kishte qenë duke u kthyer nga takimi i biznesit. Kishte pasur mbrëmje të lodhshme, negociata të gjata, tensione, ato gjë që e gërynin enë dhe e linin njeriun me nerva të shtrënguara si tel. Kishte marrë rrugën e madhe, kishte qenë pak vonë, pas mesnate. Trafiku ishte rralluar dhe ai kishte shtuar shpejtësinë pa e menduar shumë, si dikush i mësuar me atë rrugë dhe me atë orë. Kthesa kishte qenë pas kolonës së dritave, dhe ai kishte ardhur pak sa i gjerë dhe makina kishte rrëshqitur pak mbi lagështinë. Dhe ai kishte korrigjuar duke frenuar fort, dhe gjëja kishte ndodhur. Frena në lagështi dhe rrëshqitja kishin rezultuar në humbje totale të kontrollit. Makina kishte dalë nga rruga, kishte goditur barierin metalik, kishte rrotulluar gjysmë rrotullim dhe kishte ndalur me krahun e drejtuesit të shkatërruar kundër shtyllës. Kishin kaluar minuta, sa sakt nuk i dinte. Kishte ndjerë gjithçka duke u bërë pak si larg, sikur bota po tërhiqej pas xhamit të turbulluar. Kishte qenë kalimtar i rastësisë, shofer kamioni që kthehej nga ndërrimi i natës. Ai kishte parë makinën dhe kishte ndalur. Kishte thirrur menjëherë ndihmën. Ambulanca kishte arritur dhe gjithçka kishte shkuar shpejt nga aty. Zëra, drita, shtretra me rrota, dhomë bardh, erë dezinfektante. Agimi kishte mbyllur syt. Kur Agimi kishte hapur syt, kishte qenë brenda spitalit. Tavani bardh, drita e fluorescentit, zhurmë lirë e aparateve. Kishte ndjerë dhimbje, mundur, por të kontrolluara. Kishte infuzion në krah dhe gjoks të lidhur fort. Kishte pasur 4 brinj të thyera. Njëra kishte goditur mushkërinë, pneumotorace, siç do ta mësonin fjalë më vonë. Kishte pasur gjakderdhje të brendshme. Kirurgji emergjente kishte qenë e domosdoshme. Gruaja e tij, Besa, kishte qenë ulur pranë krevatit me fytyrë të zbet dhe sy të kuq. Faleminderit Zotit, kishte thënë ajo me zë të lëkundur kur kishte parë sytë e tij të hapeshin. Agimi kishte tentuar të fliste, kishte dalë vetëm zë i dobët. Mos fol, kishte thënë Besa, ke nevojë të pushash. Kishte pushuar. Kishte kaluar ditë të vështira, jo vetëm fizikisht, por edhe psikologjikisht. Kishte qenë herën e parë në jetë që Agimi kishte qëndruar plotësisht pa fuqi, i lidhur me aparate, i varur nga duart e të tjerëve, pa aftësinë të bënte as gjërat më të thjeshta vet. Kishte qenë eksperiencë humilizuese në mënyrën e vet, jo të këqije, por thellësisht ndryshuese. Kur njeriu qëndron shtrirë dhe nuk mund të ngrihet, fillon të vërej gjëra që zakonisht i kalon. Fillon të dëgjoj, fillon të mendoj. Kishte dëgjuar korridoret e spitalit, hapat e infermiereve, zëra të ulët, her pas here thirrje emergjence.
Kishte ndjerë mënyrën si çdo person në atë ndërtesë lëvizte me qëllim, me direksion, me atë seriozitet të dikujt që di se çdo sekond ka vlerë. Dhe kishte filluar të ndihej diçka, ndjesi e re dhe e pakëndshme, varësia totale. Nuk kishte kontroll, jeta e tij kishte qenë literalisht në duart e njerëzve të tjerë. Ishte dita e tretë pas operacionit. Mjeku i tij i rregullt, doktori Arben, kishte hyrë për vizitë të mëngjesit. Njëri i mesëm, me sjellje profesionale dhe të qetë, por pas tij kishte hyrë edhe dikush tjetër. Agimi e kishte parë nga krevati. Fillimisht kishte parë mantel të bardh, pastaj kishte ngritur syt dhe kishte ngrirë. Jo sepse nuk besonte, por sepse bota kishte vendosur t'i tregonte diçka me një qartësi aq të papritur sa kishte qenë si goditje e dytë pas aksidentit. Shpresa, e njëjtë dhe krejt ndryshe. Njëjtë në atë mënyrë të thellë, ato syrt, ato qetësia e fytyrës, ajo mënyrë e qëndrimit drejt pa arrogancë, por ndryshe në gjithçka tjetër. Manteli bardh, me stetoskop, me ata autoritet të qetë të dikujt që e di ku është dhe çfarë bën. Doktori Arben kishte bërë prezantimin rutinor. Doktoresha Shpresa Kelmendi, drejtore e departamentit të kirurgjisë, ajo drejtoi operacionin tuaj. Fjalët kishin rënë si gur në ujë. Agimi kishte hapur gojën dhe e kishte mbyllur sërish. Shpresa kishte parë kartën e tij të pacientit me vëmendje profesionale, pastaj kishte ngritur syt dhe e kishte parë. Kishte pasur moment, vetëm moment, ku diçka kishte kaluar nëpër fytyrën e saj. Jo hakmarrje, jo triumf, jo as surprizë madhe, thjesht njohje, si dikush që gjen faqe të vjetër libri brenda ndonjë sirtari. Si ndiheni? Kishte pyetur ajo. Zëri i saj kishte qenë i njëjtë, qetë i drejt për drejt. Mirë, kishte thënë Agimi. Kishte pasur pauzë, e gjatë, e rëndë, e mbushur. Pastaj, doktoresha Shpresa, jeni ju? Po, kishte thënë ajo thjesht. Brezina. Heshtja kishte qenë e plot. Doktori Arben kishte parë nga njëri tek tjetri me atë shprehje të dikujt që nuk e kupton kontekstin, por nuk pyet. Shpresa kishte vazhduar me qetësi profesionale, kishte shpjeguar gjendjen, kishte dhënë udhëzime për ditët e ardhshme, kishte thënë çfarë duhej dhe çfarë nuk duhej bër, dhe pastaj kishte dalë. Agimi kishte mbetur me syt drejtuar tavanit. Brinjët e thyera i dhimbte, por nuk ishte ajo dhimbje që ndjente tani. Ajo natë, Agimi nuk ishte fjetur. Gruaja e tij kishte shkuar shtëpi vonë, kishte fëmijë, kishte punë, nuk mund të qëndronte gjithë natën. Kishte lënë Agimin me premtimin e kthimit herët të nesërmen. Dhe Agimi kishte mbetur vetëm me tavanin e bardhë dhe mendimet. Ato mendime, si shirat e brezinës ato mbrëmje vjeshte, nuk kishin lënë pushim. Kishte parë skenën e ditës para drekës shumë herë. Ajo duke hyrë me mantel të bardhë, me autoritetin e kirurges, me ato sytë që kishin mbajtur brenda vete diçka shumë herë pa e shprehur. Kishte parë skenën e fshatit, vetë me kovën e ujit me dhimbje pas shpinës. Kishte dëgjuar fjalët e veta. Nuk e imagjinoni ju vajzat e fshatit një jetë ndryse, apo jo? Kishte qenë aq e qartë tani sa e padurueshme ishte ajo qartësi. Kishte qenë arrogancë, jo e egër, jo e qëllimshme, por e zakonshme, dhe ndërsa pikërisht ky lloj arrogance ishte më i dëmshëm. Ai lloj që nuk e din se është, ai lloj që ecën i lirë sepse kurrë nuk është sfiduar. Kishte gjykuar nga pamja, kishte gjykuar nga konteksti, kishte vendosur kush ishte Shpresa pa pyetur, pa pritur, pa menduar. Dhe ajo kishte qenë aty, duke bërë rrugën e saj, me heshtje dhe me punë, ndërkohë ai kishte jetuar mendimin të rehatshme se e kishte kuptuar. Kishte qenë njeri me çizme gome dhe flok të lidhur prapa, kishte qenë studente mjekësie me rezultate brillante, kishte qenë vajzë fshati, kishte qenë kirurge e ardhshme. Kishin qenë të dyja, njëkohësisht, dhe asnjëra nuk e kishte anumbruar tjetrën. Por ai kishte parë vetëm njërin, kishte zgjedhur ta shihte vetëm njërin. Dhe ajo zgjedhje, ajo pa aftësi, kishte zbardhur tani me të gjithë turpin e saj. Kishte mbajtur syt hapur deri vonë natën dhe kishte lënë mendjet të vinin e të shkonin si dëbor. Pastaj, kishte ardhur diçka si qetësi. Jo paqe, por e rëndi një njohjeje. Kisha gabuar. Thjesht dhe qartë. Kisha gabuar. Dhe ajo e kishte shpëtuar jetën.
me të njëjtat duar që ai i kishte parë duke mbajtur kovën e ujit dhe kishte menduar se ato duar nuk din bëjnë gjë tjetër. Ditët që pasuan kishin qenë të ngadalta, siç janë gjithmonë ditët e spitalit. Koha ka cilësi të ndryshme kur njeriu është i sëmur. Shtrihet dhe hollohet si brum i tërhequr. Çdo orë duket si dy, çdo ditë duket si javë. Por brenda asaj kohe të ndryshme, shumë gjëra depozitohen. Agimi kishte pritur me padurim çdo vizitë rutinore të mëngjesit. Jo për arsye sentimentale, por sepse kishte dashur t'i fliste shpresës. Kishte diçka që duhej thënë, diçka që nuk mund ta mbante brenda pa e thënë, jo sepse do ta lehtësonte atë, por sepse ishte e drejtë. Shpresa vinte çdo mëngjes bashkë me ekipin, profesionale, e fokusuar, e sakt. Pyeste, spjegonte, jepte udhëzime. Kishte atë mënyrë të veçantë me pacientët, dëgjonte pa nxitim, fliste pa superioritet, ishte prezente në mënyrën e dikujt që ndjen peshën e çdo rasti si gjë personale. Agimi e kishte vëzhguar. Kishte vëzhguar mënyrën si infermierja e re e pyeste diçka dhe shpresa i kthente përgjigje të plot, pa u ndjere acaruar nga pyetja e thjeshtë. Kishte vëzhguar mënyrën si pacientja e vjetër në dhomën ngjitur kishte qarë dhe shpresa kishte qëndruar pranë derës dhe kishte pritur pa bërë zhurmë. Kishte vëzhguar mënyrën si kishte spjeguar gjendjen e tij, agimit, gruas, besës, me jargon teknik, me fjalë njerëzore, pa e minimizuar dhe pa e friksuar. Kishte parë dikë që kishte kuptuar se mjekësia nuk ishte vetëm shkencë e trupit, ishte shkencë e njeriut. Dhe kishte nderuar diçka, se ai vetë, me gjithë edukimin e qytetit, me gjithë rehatin financiare, nuk kishte mësuar kurrë atë gjë themelore, se njeriu shikohet brenda, jo jashtë. Ditën e 6 kishte qenë rast. Shpresa kishte hyrë pak para kolegëve, dikush i kishte mbajtur vonë dhe ajo kishte mbetur me agimin disa minuta vetëm. Agimi kishte marrë frymë. Doktoresha Shpresa, kishte thënë. Ajo kishte kthyer kokën. Dua t'ju kërkoj falje. Kishte thënë me zë të qetë, por me peshë, jo si formula sociale, si gjë e thënë pas shumë mendimesh. Shpresa kishte parë kartën e tij për sekond, pastaj kishte ngritur syt, ato syt liqeni. Për çfarë konkretisht? Kishte pyetur ajo. Jo me ironi, me atë sinqeritet të dikujt që nuk pranon gjysmë fjalësh. Agimi kishte marrë frymë sërish. Për atë që thash në fshat, për mënyrën si u solla, kisha gjykuar shumë shpejt dhe shumë gabim, dhe kisha qenë i poshtër në mënyrën si e kisha thënë. Kishte pasur heshtje. Shpresa nuk kishte reaguar me njëherë. Kishte parë dritaren, në për të cilën duke qielli dhe maja e ndonjë ndërtese. Pastaj kishte kthyer kokën dhe kishte thënë diçka që agimi nuk e kishte pritur. E di çfarë më bëri më shumë dëm, kishte thënë ajo ngadalë. Jo fjalët, por mënyra si ktheve shpinën atë mëngjes në fushë, pa e ditur se po e bëje. Kjo ishte ajo gjë që tregon njeriu në vërtet. Agimi kishte ndjer diçka duke u zgjedhur brenda, si një e lidhur fort që lirohet dal nga dal. Keni të drejtë, kishte thënë agimi. Shpresa kishte heshtur pak. Falja pranohet, kishte thënë ajo pastaj, jo me ngrohtësi tepër, por me atë qiltërinë e dikujt që nuk mban urrëtie, sepse urrëtia peshon shumë dhe ajo ka shumë gjëra të tjera për të mbajtur. Por mos e ndal aty. Kjo gjë që kemi folur sot, mbaje si mësim, jo si bagazh. Ka ndryshim. Kishte hyrë ekipi. Vizita kishte vazhduar. Por ato 2 minuta kishin mbetur. Dita kur agimi kishte dal nga spitali, kishte e re dhe me diell të butë. Besa kishte ardhur me makinë dhe kishte pritur jashtë. Fëmijët ishin në shkollë. Bota e zakonshme priste. Agimi kishte ndenjur pak te dera e daljes, me letrat e daljes nën sqetull dhe me atë ndjesi të çuditshme që ka njeriu kur del nga spitali. Si hyrje e re në botën që e kishte lënë, si gjë e njohur por pak e ndryshuar. Kishte parë sallën e pritjes, familje që prisnin, njerëz me shprehje shqetësimi, ndonjë plak i mbështetur te muri me durim të madh. Kishte parë korridorin ku ecnin mjek dhe infermiere me hapa të qëllimshme. Kishte parë një moment, nga distanca, shpresën duke dal nga dhomat e kirurgjisë,
duke i thënë diçka koleges, duke parë shënimin e ndonjë pacienti me atë vëmendje të plot. Nuk kishte parë agimin, dhe agimi nuk kishte thirrur. Kishte qëndruar dhe e kishte parë për disa sekonda. Jo me ndjenjë romantike apo sentimentale, por me atë lloj respekti të thellë që njeriu ndjen rrallë ndaj dikujt. Respekti i dikujt që ka kuptuar se pati gabuar dhe e pranon plotësisht. Pastaj, kishte dal nga dera. Dieri kishte qenë i butë mbi fytyrë. Besa e kishte pritur me krah të hapur dhe me lot që nuk i kishte fshirë, sepse nuk kishte pasur turp prej tyre. Mirë se erdhe, kishte thënë ajo me atë zë të dikujt që ka pritur shumë dhe tani nuk di si ta shpreh lehtësinë. Agimi e kishte përqafuar me kujdes, brinjët e ndedhimten, dhe kishte qëndruar kështu pak, me kokën mbi supet e saj, duke marrë frym ngadalë. Po, kishte thënë, mirë se erdha. Por brenda atij mirë se erdha, kishte qenë diçka më shumë se kthim nga spitali. Kishte qenë kthim nga një vend tjetër gjithashtu. Nga i vend brendash ku njeriu qëndron i mbyllur brenda sigurive të veta dhe kurrë nuk i vë në dyshim. Kishin hipur në makinë dhe kishin marrë rrugën shtëpie. Agimi kishte parë jashtë xhamit gjatë gjithë rrugës, rrugët e Tiranës, njerëzit, ndërtesat, pemët që kishin filluar të linin gjethet e para të vjeshtas. Kishte parë gjithçka me sy paksa ndryshe, jo me dramë, por me atë vëmendje të re të dikujt që ka qenë afër fundit dhe ka kuptuar se gjërat e zakonshme janë në fakt gjëja kryesore. 3 javë pas daljes nga spitali, Agimi kishte bërë diçka të pazakonshme për të. Kishte shkruar letër, jo email, jo mesazh, letër me dorë, me laps, në fletë të bardhë. Kishte filluar dhe fshir disa herë. Fjalët nuk vinin lehtë, jo sepse nuk kishte çfarë të thoshte, por sepse kishte tepër shumë dhe nuk dinte si t'i rendit pa u dukur si njeriu që kërkon falje vetëm sepse është ndier keq. Sepse nuk ishte vetëm kaq, kishte qenë diçka më e thellë. Kishte shkruar fund e fund. Doktoresha Shpresa. Di që keni gjëra shumë më të rëndësishme se kjo letër, por nuk guxoj të mos e shkruaj. Ajo verë në brezin, unë kisha ardhur si dikush që mendonte se e dinte botën. Kisha parë çizmet tuaja dhe kovën dhe dhent dhe brenda sekondave kisha vendosur kush ishit. Nuk kisha pyetur, nuk kisha pritur, kisha vendosur. Ky është lloji i gabimit që nuk lë gjurmë të dupshme menjëherë, por lë gjurmë brenda njeriut. Brenda meje mbeti si diçka e ngrirë, ajo siguri e gabuar që botën e ke kuptuar. Ju më shpëtuat jetën, me duar që unë kisha parë dhe kisha nënvlerësuar. Nuk e di nëse kjo ka kuptim shtesë ose është thjesht rastësi, por unë e mora si mesazh, e mora seriozisht. Nuk ju kërkoj të harroni, ju kërkoj thjesht të dini se unë nuk harroj. Jo ma faj, por sepse dua të jem njëri ndryshe nga çisha atë ditë. Me respekt të thellë, Agim Dervishi. Kishte mbyllur zarfin dhe kishte çuar te spitali nëpërmjet recepcionit. Shpresa e kishte gjetur zarfin mbi tavolinën e zyrës pas një dite të gjatë operacionesh. Kishte qenë e lodhur, ajo lodhje specifike e kirurgjisë kur duart kanë punuar shumë orë dhe mendja ka mbajtur tension të gjatë, dhe tani gjithçka kërkon pushim. Kishte hequr xhupën e bardhë, kishte ulur dhe kishte hapur zarfin pa pritur asgjë të veçantë. Kishte lexuar. Kishte lexuar ngadalë, jo sepse nuk e kuptonte, por sepse disa gjëra kërkojnë të lexohen ngadalë. Kur kishte mbaruar, kishte mbetur me letrën në dorë dhe kishte parë dritaren. Jashtë, Tirana kishte bërë zhurmën e saj të pareshtur. Makina, njedhës, ndërtim diku larg. Kishte ndjer diçka të çuditshme. Jo triumf, jo kënaqësi, jo as dhembje të vonuar. Diçka si lehtësi, sikur nxjerr diçka të rëndë nga xhepi që e ke mbajtur aq gjatë sa ke harruar se ishte aty. Ajo nuk kishte mbajtur urrejtje ndaj Agimit vite me radhë. Nuk kishte pasur kohë, dhe edhe kur kishte pasur kohë, kishte zgjedhur t'i përdorte energjitë për gjëra të tjera. Por kishte mbajtur diçka. Jo urrejtje, por ndonjë gjemb i vogël. Ajo ndjesi e padrejtësisë e vogël që njeriu harron të heq, sepse nuk dhemb mjaftueshëm për t'u marrë me të. Tani edhe ai gjemb kishte shkuar. Kishte folur atë darkë me Miramin, shoqen e vjetër. Tani mjekja e saj gjithashtu. Ai djal nga fshati, ai që kisha treguar dikur, më dërgoi letër. Mirami kishte ngritur vethullat. Dhe
kërkoj falje, me fjalë të vërteta. Si ndihesh? Shpresa kishte menduar pak. Si dikush që ka ecur shumë me gur në këpucë dhe tani e ka nxjerr. Jo dram, thjesht lehtësi. Miriam kishte qeshur. Ti je njeriu më i qetë që njoh. Jo, kishte thënë shpresa. Jam thjesht njeriu që ka mësuar se kur shpenzon energji për zemërim, të mungon energjia për punë, dhe unë kam shumë punë. Disa javë pas asaj darke, shpresa kishte marrë autobusin e hënës dhe kishte shkuar në Brezin. Kishte qenë vjesht e thellë, malet kishin filluar të visheshin me ngjyra të kuqe dhe ari, dhe rruga kishte kaluar në përpyje që dukeshin si tablot që dikush piktoron me nxitim. Autobusi kishte shkundur mbi gurët e rrugës si gjithmonë, dhe shpresa kishte ulur, si gjithmonë, me faqen drejtuar xhamit, me mendjet gjysmë aty, gjysmë larg. Brezina kishte qenë e njëjtë dhe e ndryshe, siç janë gjithmonë vendet kur kthehet. E njëjtë, gurët e mureve, rrugicet e ngushta, era e tokës dhe drunjt e vjetër. Ndryshe, pak shtëpi të reja ndërmjet të vjetrave, disa fëmijë që nuk i njihte, ndonjë pemë e prerë që kishte lënë vrim në siluetën e njohur. Nëna kishte pritur si gjithmonë, me gjellë të ngrohtë dhe zërin e njëjtë, që nuk ndryshonte me vitet. Babai kishte dalë nga oborri duke mbajtur shërptorin e gjetër dhe kishte buzëqeshur me atë buzëqeshjen e tij të ngadalt. Erdha, kishte thonë shpresa. Kishte lënë çantën brenda dhe kishte dalë menjëherë jashtë. Kishte marrë rrugën e njohur drejt fushës, aty ku kishte shpërndar herë pa numër, ku kishte mbledhur bari, ku kishte qëndruar ulur mbi gur ndërkohë vend kullonin dhe ajo kishte lexuar librat e anatomisë mbi gjunjë. Fusha kishte qenë e zbrazur tani. Gjathe të verdha mbi bar, ajër i ftohtë dhe i pastër, heshtje e asaj goji që dëgjohet vetëm larg qyteteve. Kishte qëndruar atje, kishte marrë frymë thellë, kishte ndier gjithçka njëherësh, lodhjen e javëve të fundit, kënaqësinë e punës, memorjet e këtij vendi, letrën e agimit, fjalët e doktor Braho vite më parë, sytë e nënës, erën e dheut. Dhe kishte ndier diçka si mirënjohje, jo mirënjohje dramatike, por ajo lloj e qetë, e fshehur, mirënjohja e dikujt që ka bërë rrugën e vet dhe kur shikon prapa e sheh të plot. Kishte menduar për agimin, jo me mlef, jo me kënaqësi, por me atë ndjenjë neutrale të dikujt që ka kuptuar diçka. Ai ishte pjesë e rrugës, jo pengesë, pjesë, sepse edhe taljet kishte ushqyer diçka, atë zjarr të vogël të brendshëm që nuk linte pushim, atë nevojë për të provuar jo dikujt tjetër, por vetes. Kishte qenë ndoshta injusti ta mendonte kështu, por ishte e vërteta e saj. Çdo person që kishte dyshuar, kishte shtuar gur mbi gur në themelin e saj. Natën, pasi kishin ngrënë dhe babai kishte shkuar të flinte herët si zakon, shpresa kishte mbetur me nënën pranë zjarrit. Violeta ende kishte atë mënyrë të qëndruarit, krejt prezente, krejt e qetë, si dikush që nuk ka frikë nga heshtja. Si e vërtet? Kishte pyetur nëna. Shpresa kishte ditur se pyetja nuk kishte qenë për shëndetin fizik. Mirë, kishte thënë, lodhur, por mirë. Spitali shumë punë? Gjithmonë. Heshtje e vogël. Zjarri kishte bërë atë zhurmë të butë e ritmike. Nën, kishte thënë shpresa, e kujton atë herë kur djali, ai nga Tirana, erdhi me xhaxhain, para shumë vjetësh. Violeta kishte menduar, ai me makinën e bardhë? Po, e mbaj mend, djal i lartë, pak kryeneç në sjellje. Shpresa kishte qeshur lehtë. Po, ai, ishte pacienti im kohët e fundit, aksident i rënd. Nëna kishte heshtur pak, pastaj kishte thënë diçka që vetëm nënat e din të thonë. Mirë bëre, kjo je ti. 3 fjalë, por kishin mbajtur brenda gjithçka, jo vetëm krenari, por njohje. Ajo njohje e thellë e nënës që e ka parë fëmijën duke rritur dhe e ka kuptuar para se fëmia ta kuptoj vet. Shpresa kishte ndier diçka duke u ngjeshur në gryk. E dija, kishte thënë me zë pak më të ulët, që do ta bëja siç duhet. Por ishin momente kur e kisha parë dhe kisha menduar, do ishte e lehtë të mos isha aq e kujdesshme. Por ishe, kishte thënë nëna. Po, sepse je mjeke, jo sepse ai meritonte, por sepse ti je ajo çfarë je. Kishte qenë dallim i rëndësishëm dhe shpresa e kishte ditur, por duhej nën ta thoshte me fjalë për ta bërë plotësisht reale.
Ajo nuk I kishte shpëtuar jetën Agimit si hakmarrje elegante. Nuk e kishte bërë si demonstrim. E kishte bërë sepse ishte puna e saj, edhe puna e saj ishte të shpëtonte jetë, çdo jetë, pa hierarki. Kjo ndoshta ishte mësimi më I vështirë I mjekësisë, dhe shpresa e kishte mësuar jo nga libri, por nga brendia e saj. Jeta nuk ndalet pas momenteve të mëdha. Kjo është gjëja që filmat nuk e tregojnë mirë, se pas kthesës së madhe, pas momentit dramatik, jeta rimerë ritmin e zakonshëm. Edhe kur njeriu ndryshon, edhe kur diçka e rëndësishme ka ndodhur, nesërmja sjell sërish mëngjesin e hershëm, sërish punën, sërish gjërat e vogla të përditshme. Shpresa vazhdoi. Departamenti I kirurgjisë po rritej, kishte marrë fonde shtesë, kishte hapur pozita të reja, kishte filluar program trajnimi për kirurg të rinj nga e gjithë Shqipëria. Shpresa drejtonte me atë stil të saj, jo me autoritet të ngritur, por me autoritet të fituar. Fliste hapur me ekipin, dëgjonte sugjerimet e të rinjve, nuk turpëronte kurrë para të tjerëve, por kurrë nuk linte të kalonte gjë e gabuar pa u korrigjuar. Kishte bërë konferenca mjekësore, kishte shkruar artikuj, kishte udhëtuar disa herë jashtë shtetit për trajnime dhe simpoziume, dhe çdo herë kishte kthyer jo vetëm me njohuri të reja, por me pyetje të reja, të cilat I kishte sjell tek ekipi si dhuratë. Kishte edhe momente të vështira, operacione të humbura, vendime të dhimbshme, ata pacient që bëjnë çmos dhe megjithatë nuk arrin. Ato raste vinin si plag që nuk mbyllnej shpejt. Shpresa kishte mësuar, me shumë vite, të mbante atë dhimbje pa u bërë ftohtë. Sekreti I madh I mjekësisë së mirë, të ndjerë, por të mos u fundos. Fundjavët vijonte të kthehej në brezin, edhe pse jo çdo javë siç kishte bërë në fillim. Kthente kur kishte mundësi, kur trupi I kërkonte atë ajër tjetër, kur mendja kishte nevojë për hjeshtjen e fushës. Babai ishte plakur, hapat I kishte më të ngadalt, flokët I kishte bërë si dëbor, por syt I mbante ende të njëjtë, të qartë, të qetë, si gur lumi. Her pas here uleshim bashkë në obor dhe nuk flisnin shumë, nuk kishte nevojë. Nëna vazhdonte të ishte nëna, e njëjta forcë e qetë, e njëjti zjarr brenda, e njëjta njohje e thellë e botës. Motra e vogël Eda kishte mbaruar shkollën dhe kishte filluar infermierin, ndoshta jo rastësi. Vëllai Fatini kishte marrë tokën e babait dhe e punonte me krenari. Brezina kishte ndryshuar pak, rrugë të reja asfaltuar deri afër, ndonjë shtëpi e re ndërtuar, fëmijë të rinj që nuk I kishte parë duke rritur, por zemër e saj kishte mbetur. Ato gur, ato male, ajo erë dheu e lagësht pas shiut. Agimi gjithashtu kishte vazhduar, por ishte ndryshuar, jo në mënyrë dramatike, jo si personazh filmi që bën kthes totale brenda një skene, por ngadalë, si gjërat e vërteta. Kishte filluar të vërej gjëra që nuk I kishte vënë re më parë, kishte filluar të pyes para se të gjykonte, kishte filluar të mbaj gojë kur nuk e dinte, gjë e vështirë për dikë të mësuar me mendimet e shpejta. Me njerëzit e biznesit kishte ndryshuar pak stilin, dëgjonte më shumë, merrte vendime pak më ngadalë. Punonjësit e tij kishin vënë re, nuk kishin thënë asgjë hapur, por atmosfera kishte ndryshuar pak. Me familjen kishte qenë ndryshe. Me Besën kishte folur hapur, ishte çuditur kur kishte gjetur se gruaja e tij kishte vërejtur gjërat që ai nuk kishte vërejtur kurrë për vete. Kjo bisedë kishte hapur shumë dyer të tjera. Me familjet e tij kishte filluar të bëjë diçka të re, u fliste hapur, u tregonte historinë e aksidentit kur kishte ardhur koha, jo si mësim moral, por si histori e vërteta. Kishte treguar edhe për shpresën, kishte treguar për atë që kishte thënë në fshat dhe si kishte qenë I gabuar. Djali I tij, 6 vjeç, kishte pyetur: "Pse e tall baba?" Dhe Agimi kishte qëndruar me pyetjen e tij brenda gjoksit. "Sepse nuk dija ta shikoja mirë", kishte thënë, "por e mësova. Tani di, mundohem." Vite pas gjithçkaje, kishte qenë një konferencë mjekësore në Tiranë. Shpresa kishte folur, ishte ftuar si folse kryesore rreth inovacioneve në kirurgji minimale invazive. Kishte folur para sallës së mbushur me mjek, student dhe disa zyrtar shëndetësor. Kishte folur qartë dhe me siguri, jo si dikush që dëshiron të mbresloj, por si dikush që ka diçka reale për të treguar dhe e tregon pas bukurime të kota. Pas konferencës, ndërkohë njerëzit lëviznin dhe flisnin, kishte ndjerë dikë duke qëndruar pak larg si dikush që pret rastin.
kishte kthyer kokën. Agimi. Pak vite kishte shtuar, disa rrulla të lehta, flok pak të thinjura në tempuj, por syti kishte me atë qetësi tjetër, jo qetësia e dikujt që nuk sheh, por qetësia e dikujt që ka mësuar të shoh. Kishte ardhur afër. Fjalimi ishte i jashtëzakonshëm. Shpresa kishte pusqeshur, jo me rezervë, por natyrshëm. Faleminderit. Kishte qenë pauzë dhe shkurtër. Si jeni? Kishte pyetur ai. Mirë, ju? Mirë. Familja mirë. Kishin qëndruar pak. Nuk ishte qenë e sikletshme. Kishte qenë ajo lloj heshtjeje midis njerëzve që kanë kaluar diçka të rëndësishme bashk dhe nuk kanë nevojë të mbushin hapësirën. Pastaj Agimi kishte thënë diçka fundit. Shpresa, kam 2 fëmijë dhe her pas here u tregoj historinë tuaj. Jo me emrin tuaj, nëse nuk ju bën qef, por u tregoj historinë e dikujt që gjykova shpejt dhe gabova. U tregoj çfarë mësova. Shpresoj ta mbajnë. Shpresa e kishte parë. Pastaj kishte thënë, mund t'ua tregoni me emrin tim, nuk kam nevojë ta fsheh. Kishte qenë gjest i vogël, por kishte pasur brenda një forcë të madhe. Forca e dikujt që nuk ka frikë nga historia e vet, as nga pjesët e vështira, as nga tallja, as nga poshtërimi i dikurshëm, sepse e gjitha ajo histori ishte pjesë e rrugtimit, dhe rrugtimi kishte çuar aty ku kishte arritur. Kishte shtrënguar dorën me Agimin, pastaj kishin shkuar secili në drejtimin e vet, si 2 rrugë që kishin kaluar sërish pranë njëra tjetrës, dhe këtë herë kishin njohur njëra tjetrën. Nuk ka moral të detyruar këtu. Historia e shpresës nuk është histori e hakmarrjes, nuk është histori e shihni çfarë humba ai djali keq. Nuk është as histori e thjesht suksesi. Është histori e diçkaje shumë specifike dhe shumë njerëzore. Aftësia e njeriut për të ecur përpara kur bota nuk e beson. Shpresa nuk u bë kirurge për t'i treguar Agimit asgjë. U bë kirurge sepse atë natë të vjeshtës, duke dëgjuar nënën duke vajtuar sikur të kishte dikush aty, kishte vendosur brenda vetës, pa zhurmë, pa deklarata, të ishte ajo dikush. Dhe ishte bërë. Agimi kishte bërë gabimet që bëjnë shumë njerëz, jo nga zemra e keqe, por nga mendja e ngadalt, nga mënyra si ishte mësuar të shikonte botën, sipër, poshtë, brenda, jashtë, por kurrë me atë durim që kërkon shikimi i vërtet. Por kishte pasur aftësinë, dhe kjo nuk është e zakonshme, ta shihte gabimin dhe ta pranoj. Jo si gjë që zbutet me kohë dhe harrohet, por si diçka reale, me emër, e thënë me zë. Kjo ishte gjëja që e kishte ndarë nga shumë të tjerë. Ndërkohë shpresa, me çizmet e gomës, me kovën e ujit, me vend pas shpinës dhe bisturin në dorë, kishte jetuar atë të vërtet themelore që njerëzit harrojnë të shpesh. Vlera e njeriut nuk qëndron në vendlindjen, as në veshjet, as në atë çfarë bën të nesërmen para se të largohet nga shtëpia në mëngjes. Qëndron brenda, në vendosmërinë, në dinjitetin, në qartësinë me të cilën di çfarë je dhe ku po shkon. Dhe kjo gjë, ajo zjarri brendshëm, nuk mund ta shoh askush nga jashtë nëse nuk ka durimin të qëndroj, të vërej dhe të pyes. Vjesht e vonë. Shpresa kishte marrë autobusin si gjithmonë dhe kishte hyrë në fshat kur dielli kishte filluar të ulej prapa maleve. Kishte kaluar oboret e njohura, kishte dëgjuar zërat e njohura, kishte ndjer erën e njohur. Kishte gjetur nënën duke u kujdesur për kopshtin e fundit para dimrit, duke mbledhur barishtet e fundit, duke lidhur drut të far, duke bërë ato gjëra të vogla e shumta që mbajnë gjithçka në rregull. Violeta kishte kthyer kokën kur e kishte dëgjuar hapat. Kishte qeshur. Shpresa kishte lënë çantën te porta dhe kishte shkuar direkt te nëna. Kishte marrë krahun e saj dhe kishte qëndruar ashtu, duke parë kopshtin e fundit të vjeshtës, duke ndjer tokën nën këmbë dhe ajrin e ftohtë e butë mbi fytyrë. Asgjë e madhe, asgjë dramatike. Thjesht shtëpia, thjesht nëna, thjesht toka ku kishte filluar. Dhe nga ky fillim, nga kjo tokë, nga ky obor, nga këto gurë dhe këto male, kishte dalë gjithçka tjetër. Ajo kishte kuptuar shumë kohë më parë se suksesi nuk ishte largim nga ku kishte ardhur. Ishte mundësia për t'u kthyer dhe t'i jepte kuptim atij fillimi. Çdo brinjë e shëruar, çdo operacion i suksesshëm, çdo jetë e shpëtuar, kishte rënë këtu, në atë fshat të vogël që nuk gjendej lehtë në hartë,
Në atë mëngjes kur kishte vendosur të mos dorëzohej, në atë natë kur nëna kishte qarë mbi varrin e fqinjit. Brezina kishte qenë fillimi, edhe fillimi nuk harrohet kurrë, sepse njeriu sa do larg të shkoj, mbart brenda vetes pak nga toka ku u rrit, pak nga ajri ku mori frymën e parë, pak nga sytë e atyre që e pan para se ta shihte bota. Shpresa mbante gjithçka brenda, Brezinën dhe Tiranën dhe gjithçka mes tyre. Dhe kjo ishte e plot. Nëse kjo histori të preku, nëse ndjeve diçka duke e lexuar ose dëgjuar, trego më poshtë, a ke pasur ndonjëherë dikë që të ka nënvlerësuar? Çfarë bëre? Dhe besoni se jeta i kthen gjërat në vendin e tyre? Komenti juaj mund të frymëzojë dikë tjetër sot. Dhe nëse kjo video ja vlen, shpërndau, sepse histori si kjo kanë nevojë të dëgjohen.